Ndërruar shikues, në këta hapsir të intervistës do të bëjmë një vëzhgim të gjithë situatës pandemisë COVID-19, jo vetëm në vendin tonë, po në mbarë botën, do të jemi në komunikim të drejtë për drejtë me Skype me mjekon Ardian Fandi. Mirëmbrëma, doktor, faleminderit për kohën. Mirëmbrëma, Matilda. Tashmë, për fat të mirë, edhe Britania e Madhe ka lësuar kështu masat anti-Covid dhe si rjedhoi, besoj të gjithë ju keni vërshuar apo keni nisur që të kërkoni pak liri. Tregojmë pak detajet si duket situata në Britani. Situata ka filluar, mund të themi, të përkeqësohet pak për fakt se numri i të prekurve nga Covid është rritur. Kjo si pasoj e përhapjes së variantit indian në Angli. Kjo ndodhi, si të gjithë e dim, se çfarë ndodhi në Indi, të gjithë përpara se Britania të merrte masa shtrënguese ndaj fluturimeve që vinin nga India, një sasi, një pjesë e madhe, rreth 170 avion janë ulur përpara se të mbyllej, përpara se India të bëjë të futej në listën e kuqe që domethënë të bënin karantinën në hotel, dhe kjo bëri përhapjen ripërhapjen e variantit të ri të virusit. Për fakt të mirë, nuk është aq vdekjeprurës, dhe duke prekur një mas të gjerë të popullsisë që është vaksinuar, simptomat janë të lehta, por megjithatë numri të prekurve nga COVID është në rritje. Sot flasim rreth 5.000-6.000 raste në ditë, kur para 2-3 javës kishin shkuar edhe me 1.000-2.000 raste në ditë. Megjithatë, qeveria nuk ka vendosur akoma të hapi më tej masat. Për momentin janë hapur vetëm restorantet që mund të hysh të hash në restorant ose lëvizja lirë, por megjithatë maskat në ambientet të mbyllura vazhdojnë të mbahen, dhe ajo utopia e datës 21 qershor që çdo gjë do bëhet free, për mua duket akoma e largë, dhe qeveria nuk ka ndërmend që ta kryej këtë mënyrë hapje. E qartë, megjithatë duket se ka ndihmuar procesi vaksinimit, apo jo, doktor? Kjo për të kuptuar pak edhe se çfarë mund të parapri, po themi, edhe vendet tjera të cilat nuk kanë të njëjtin zhvillim si Britania. Procesi i vaksinimit ka ndihmuar jo vetëm në Angli, por në të gjitha shtetet e Evropës, që shikojmë që numrat janë gjithnjë në ulje. Kjo ka ndihmuar në uljen e mortalitetit, në uljen e vdekshmërisë ndaj Covidit, kur flasim edhe pse numrat janë të lartë, të prekur 6.000 vet, në Angli dje ishin rreth 11 vet që humbën jetën të kontaminuar me Covid, po jo nga Covid. Këtu flasim të sëmur për kur ata që humbin jetën që kanë qenë të prekur nga Covid në 28 ditë të fundit. Statistikat janë bëra në mënyrë të tillë. Po, e qartë. Doktor, me gjitha të, ne dim që ka tashmë dilema, ka debat kundër debat në raport edhe me vaksinat. Efikasitetit të tyre, por nga nga tjetër duket se është bërë edhe një loj përzgjedhje për gjitha të vaksina që janë europiane në raport me pasjen e pasaportës jeshile të vaksinimit. Qëndrojmë pak të vaksina kineze, duket se është më e kontestuara ose që ka më shumë i e dyshimi. Si është raporti me gjithë qytetarët apo gjithë turistët që hyjnë në Britaninë e Madhe dhe që janë nënshtruar procesit vaksinës kineze? Në Britani nuk ekziston pasaporta e vaksinimit. Në Britani, pavarësisht ti je apo nuk je i vaksinuar, në qoftë se kthehesh, ke për të bërë karantinën. Edhe kjo, si biles edhe Portugalia, që ishte vendi fundi që mund të kthehesh e pa bërë karantinë, nuk është më, e kanë hequr nga lista jeshile, kanë futur në listën amber. Megjithatë, nuk ka vlerë asnjë lloj pasaport vaksinimi në Angli. Si ata që janë vaksinuar, si ata që nuk janë vaksinuar, janë imun apo nuk janë imun, janë të gjithë njësoj për para ligjit. Kjo nuk e ka liruar lëvizjen e lirë të qytetarëve, biles vazhdojnë të mbajnë të shtrënguar, dhe në qofë se do vazhdojnë këshu, kam frikë se shumë bashkëdhetarët tanë me mua bashkë, pushimet e verës të vit do t'i harojnë, sepse është një gjë që ti shkon me pushime, por kur kthesh, për 10 ditë pushime që do bësh 10 ditë karantinë, dhe plus pas do paguash gjithë ato teste derisa ti jesh i lirë ditën e 10. Kjo është një harakiri, sepse ne nuk shkojmë në Indi, natyrisht ne do shkojmë në Shqipëri që ka numrat më të shumë të ulta, kurse ose shkojmë në Itali apo në vendet e tjera për pushime. Megjithatë, jemi këtu, duhet të respektojmë rregullat që janë këtu, nuk mund të dalim jashtë rregullave. Për sa i përket vaksinës kineze, është një vaksin që është njohur nga OMS i kohët e fundit, bara 2-3 ditësh, dhe derisa Organizata Botërore e Mjekësisë e ka
e ka njohur, do më thënë, është diçka e vërtet, nuk është se nuk mund të themi që është ka vaksinat të mira për të kja. Çdo njeri ka përgjigjen e vetë imunitare ndaj vaksinave. Ka njerëz që kanë bërë Pfizer dhe nuk kanë krijuar antitrupa, ka njerëz që kanë bërë AstraZeneca dhe nuk kanë krijuar antitrupa, do më thënë, është imuniteti i tyre ose gjenetika e tyre që vepron në mënyrë të tillë. E çfarë ndodh me këta pacientë që nuk krijojnë antitrupa, doktor? A duhet i nështrojë një vaksinë të tretë, një dozë të tretë? Nuk, edhe do të shikojmë kur të nështrojnë dosës së tretë, a do krijojnë apo do nuk do krijojnë antitrupa. Me gjitha dhe këtë gjene nuk e dim. Por ka shumë njerëz që, ne kemi vënë re, për shembull, njerëz që kanë jetuar me cëmur me COVID, për shembull, i shoh që është cëmur nga COVID-i, kurse grua nuk e ka gjetë asnjë gjë, as antitrupa asgjë. Do të thënë që është njeriu i predispozuar që mos ta pranoj COVID-in, mos të ngjitet COVID-i, mos cëmuret nga COVID-i. Këto janë raste jo të shumta, por janë raste sporadike që tregojnë që këta njerëz nuk i përgjigjen COVID-it, nuk kanë reaksion ndaj këtij lloji virusi dhe nuk sëmuren. Po, i qartë. Qëndrojmë po tek vaksina kineze. Duket se autoritetet kineze tashmë kanë vendosur që këtë vaksin të aplikojnë edhe tek moshat e reja, nga 3 deri në 17 vjeç pas testeve të ndryshme. Por nuk është e vetmja iniciativë, në fakt edhe kompanitë të tjera të vaksinimit kanë marrë iniciativën për ta testuar edhe tek të rinjtë të vaksinën. Sa rrezik dhe efikasitet mund të ketë në raport me moshat adulte, po themi. Vaksina kineze ka qenë vaksina që ka pasur më pak efekt anësore, ose mund të themi asnjë. Është një vaksin e ngjashme me atë vaksin të ERN, nuk e mban mend, po që kemi bërë në vitet 70 dhe 80 në Shqipëri, kur ishim në influencën e Kinës. Dhe kjo vaksin, do të them që është bërë gjerësisht edhe në Shqipëri, nuk kemi dëgjuar asnjë lloj efekti anësor ndaj kësaj vaksine. Njëkohësisht krijimi i imunitetit është gjithnjësh personal. Mund të krijoj pak imunitet, mund të krijoj shumë, megjithatë në momentin që ti ke një memori imunitare dhe prekesh nga COVID-i, kjo lloj memori imunitare të mbron ty për të mos sëmurur rënd nga COVID-i. Mund ta kalosh si një grip të lehtë, mund ta kalosh me një rrofë ose mund ta kalosh me 2-3 ditë temperaturë, por jo që të shtrohesh në reanimacion, jo që të shtrohesh ose të humbasësh jetën. Edhe më përpara, nëse njerëzit kujtojnë se ekziston vetëm COVID-i, ne jemi për vitemi kemi bërë vaksinën ndaj influencës, ndaj virusit të influencës. Dhe për vite thoshin, kam bërë vaksinën, po më zuri gripi. Atëre, gripi ka zënë, po nuk ka zënë me sindromat të rënda. Se jo të gjithë bën efekt vaksina, por asnjë nuk është ankuar për vaksina deri më dje, kurse tani që kanë dalë më shumë se sa 10 vaksina ndaj koronavirusit dhe është bërë më shumë një luftë gjeopolitike dhe gjeoekonomike se sa mjekësore, atëherë çdo gjë ka shkuar për tërë, sepse se cili mbron vaksinën e vetë, se cili mund që të mbroj unë vaksinën time, mundojmë të sulmoj vaksinën e konkurencës. Kjo është diçka jo korrekte. Pra, mund të themi që kjo ka qenë pikërisht ajo çfarë ka ngritur dyshime dhe tymnaj, qoftë edhe tek qytetarët cilët në një farë kuptimi marrin dozat e vaksinave të cilat u vjen në dispozicion? Pra, efekti i konkurencës ka bërë të mundur këtë lloj kaosi? Efekti i konkurencës, një, efekti mediatik, dy, sepse sot, për shembull, para 2-3 ditësh ndodhi një rast që një person bëri një vaksin Pfizer dhe humbi jetën. Shkruajtë në dy gazeta, kurse kur kanë humbur jetën mbas vaksinës AstraZeneca-s, kanë shkruajtur 25 gazeta, apo 25 kanale televizive. Kjo është edhe më shumë moda që ndjek media për të vazhduar ose për të luftuar njërën apo tjetër. Nuk po them që media merë lek apo është e paguar nga konkurenca, por shikon atë që jep më shumë lajmë. Në qofë se sot në shkojmë e flasim që Adriani, për shembull, është djali mirë, asnjë nuk e lexon këtë lajm. Nëse ne shkruajmë Adriani është gangster apo ka vrarë dikënd, të gjitha gazetat e mbushen plot me këtë. Ky është problemi kryesor. Megjithatë, doktor, duket se kalon pasoja, të themi, apo suficienca të ndryshme në organizmin e pacientëve COVID-19, dhe doja të ndaleshim në një moment të këtë rinjtë, të cilët në Shqipëri po diagnostikohen çdo ditë më shumë me problemet të zemrës, dhe pjesa më e madhe të paktën e specialistëve thonë që kjo mund të jetë edhe si rrjedhoje post-COVID-it.
Atëre, post-Covid sindrom është një sindrom që zakonisht moshat reja nga 30 deri në 60 vjeç, unë quaj të rinj deri në 60 vjeç tani. Dhe përveç lodhjes të madhe fizike, përveç vështirësisë në frymarrje, lodhjes muskulore, njëkohësisht ka dhe depresionin. Depresioni është një nga post-Covid sindrom më të mëdha, sepse ti nuk je më ai që ke qenë më përpara. Covidi të lë me pasoja, të lë jo vetëm me depresion, jo vetëm me lodhje fizike, jo mund të lë edhe me miokardit, po jep edhe sëmundje të ndryshme konjektivale, duke filluar që nga tendinitet, mund të lë me pasoja me diabet dhe shumë sëmundje të tjera, secili ka të vetën. Megjithatë, sindroma e Covidit të gjatë është një sindrom që duhet kuruar, duhet pajtur kujdes, po jo vetëm për dhimbjet muskulare, por edhe për anën psikologjike dhe anën psiqike. Ka shumë njerëz që kanë dalë me depresion pas Covidit, sepse kanë humbur atë që kanë qenë përpara. Do të thonë, ti deri dje ishe një njeri normal, kurse tani nuk je më normal sepse ke problemet. Nuk është vetëm ana fizike, por edhe ana mendore që duhet mendojnë mjekët për të ndihmuar këta njerëz. Tani, doktor, ka edhe një moment pas kësaj. Gjithnjë të paktën qytetarët shqiptarë kanë treguar se pasi kaloi një sëmundje apo një moment vështirë me shëndetin e tyre, vetëm aq në këtë kuadër të thjesht të kalimit të kësaj situate të rëndë shëndetësore, më pas duket sikur ne neglizhojmë në një farë kuptimi kontrollet e vazhdueshme. A duhet të ketë një lloj sinkronizimi edhe vetë qytetari në raport me kujdesin për të parë se si janë parametrat e tij shëndetësor pas Covidit, por edhe mes mjekëve? Natyrisht, ne harrojmë shpejt. Në momentin që bëhemi mirë, harrojmë se çfarë ka ndodhur. Unë akoma e mbaj mend se çfarë ka ndodhur një vit përpara, kur isha i sëmurë vetë, dhe mundohem ta gjithnjë më vjen në mendje se ajo që shikoj një pacient që nuk është mirë, që është në gjendje të rëndë. Por të gjithë qytetarët që vinë, që kanë kaluar Covidin, por dhe ata që nuk e kanë kaluar Covidin, duhet të bëjnë një check-up të paktën çdo 6 muaj. Nuk është vetëm Covidi në këtë botë, ekzistojnë edhe shumë sëmundje të tjera. Mund të them se gjatë check-upit për Covidin kemi gjetur shumë tumore. Kjo është më së normali sepse ne më përpara kërkonim tumore. Tani gjatë check-upit për Covidin kemi gjetur shumë emboli pulmonare përpara se të fillonte vaksina. Nuk është embolin pulmonare e zbuluam tani kur filluan të bënin vaksinat njerëzit. Kjo do të thotë që njerëzit duhet të jenë nën kontroll, duhet të bëjnë check-upin tek mjeku sepse duke bërë check-upin i paraprin të keqes, si paraprin një sëmundje që mund ta kurosh në kohë dhe të fillosh ta kurosh në kohë. Natyrisht kryesore, për shembull tek gjenerata e re e shqiptarëve, flasim për moshën 30 deri në 50 vjeç, është obeziteti. As të gjithë shqiptarët shkojnë e bëjnë analiza, duan dinë sa është kolesteroli, po duke parë veten të shëndosh, asnjë nuk thotë që unë kam kolesterolin e lartë, por unë jam mbi peshë, unë duhet të bie nga pesha. Kjo është një pandemi që na ka qelluar mbas viteve 90 dhe vazhdon të rritet akoma më shumë, ku shikojmë gjithë të rinjë shqiptar, plas të rinjë nga mosha 30 deri në 55-60 vjeç, që janë mbi peshë dhe duke kaluar koha fillojnë edhe problemet e tyre shëndetësore. E qartë. Doktor, me gjitha të ju e thatë, pavarësisht, ndoshta edhe eksperiencës tani më të këtyre ditëve të fundit në Britaninë e Madhe, teksa ka një rritje të numrit të infektimeve, me gjitha të e parë në një këndvështrim më të përgjithshëm edhe në rang botëror, duket se ka është vënë në kontrol COVID-19 edhe për shkak të procesit vaksinimit. Në këto kushte si mund të bëjmë një parashikim për sezonin vjeshtëdimër aty ku është edhe situata pak më rëndë, ndoshta për shkak të interferimit edhe të virozave të tjera sinore? Natyrisht, gjë çdo gjë është COVID në këtë botë. COVID-i në periudhën e verës edhe vjet u ul numri COVID. Deri unë do ta thoshë në mënyrë frazologjike, nëse deri dje ishin duke ju ngjitur malit me fjalë në malore, tani arritën në kulmin e malit dhe na duket e përposhtë, na duket e lehtë. Por duhet të kemi kujdes në momentin që do ulemi, nuk do të ulemi me shpejt, por duhet ta mbajmë frenon të mbajtur, sepse me frenot e dorës nuk duhet të ecim me vrap, themi, ok, iku Covidi, u zhduk tani, e mundëm. Prapse prap duhet të jemi gjithnjë kauti, duhet të jemi gjithnjë të kujdesshëm në mënyrë që të respektojmë ato rregulla që jam, jo të krijojmë rregulla të tjera. Mjaftojnë të respektojmë rregullat. Duke respektuar rregullat duhet të evitojmë një val të tretë apo një val të katërt për të mos pasur më probleme dimrin që vjen. Vaksinat do të ndihmojnë, por përveç vaksinave jemi edhe neve që duhet të respektojmë rregullat pavarësisht se i ke bërë apo nuk e ke bërë vaksinën. Fodulloku i atë që thotë un kam bërë vaksinën, jam në rregull, nuk do të thotë që të gjithë duhet
të bazohemi në bazë të vaksinës. Dakor, kemi për vaksinën, po të vazhdojmë të respektojmë ato rregulla që janë. Nuk kemi nevojë për rregulla të tjera. E pikërisht teksa shumë e rëndësishme kjo që ju theksoni që të jemi të zbatojmë dhe të kemi një ndërgjegje edhe më të madhe, edhe më të theksuar në raport me këtë pandemi. Mendon se në vazhdimësi do të duhet që ta përsërisim këtë vaksinë anti-Covid, ndoshta në të njëjtën formë si vaksina kundër gripit? Atëherë, me sa flitet në komunitetin shkencor, thonë që të paktën për 2-3 vjet duhet ta përsërisim, duhet të bëjmë një rekov të kësaj vaksine. Kështu që një Pfizer e ka programuar që në fillim të dimrit të bëjë një vaksinim të tretë, për AstraZeneca nuk flitet, për Johnson & Johnson akoma nuk flitet, megjithatë ato do shikohet në bazë të studimeve të antitrupave që kanë njerëzit mbasi kanë bërë vaksinën, duke krijuar, duke parë testin e antitrupave. Studime shkencore do vinë, ne do presim kohën që do vinë. Për momentin flitet që të paktën për 2 vjet duhet të vazhdojmë të bëjmë vaksinat, se cilat nuk e di. Dhe ndërsa ne presim dhe kemi këto, po themi, sinjalizime dhe parashikime që mund na vinë gradualisht sipas dinamikës, gjithnjë gjatë kësaj kohe kemi ato pikpyetjen e madhe, kur do mund t'i kthehemi realitetit të mëparshëm, përpara se të ishte prezente me ne kjo pandemi. Sa do e kisha dashur unë atë ditë, po nuk e di kur do vi. Unë shpresoj sa më shpejt, por kam frikë të paktën para një vitit jo. Është diçka që në momentin që do jemi pa virus ose pa pandemi, prapë se prapë qeverit ose komuniteti shkencor do jenë shumë të kujdeshëm për para se thonë jemi jashtë sa e pandemija. Do të paktën do të presim një 6 muajsh që të thonë që okej, tani jemi jashtë, do të cilloj jeta si e para, por jeta nuk ka për cilluar më kur si e para. Ja pikërisht do doja të ndaleshim, pse? Sepse ka ndryshuar psikologjia njerëzve, sepse njerëzit janë të trembur, janë depres, janë të mërzitur, i shikon që dalin në rrugë, nuk e kanë më atë buzëqeshjen që kanë pasur për para. Kjo virus më shumë se sa jetë në njerëzve ka prekur shpirtin, animën e njerëzve. I ka dëmtuar nga ana morale, nga ana ekonomike, por edhe nga ana psikologike. Ka prishur raportet e njerëzve në shpi, ka prishur raportet e njerëzve në shoqëri, sepse dikur kishim një mënyrë shoqërore që takoheshim me shokët, me miqtë, kurse tani... Nga ka bërë më indiferent dhe më të ftohtë, doktor? Nuk nga ka bërë të ftohtë, nga ka bërë më shumë të... që ti trëmbem çdo gjëja. Ne pin një gotë ujë edhe thua... Kam për shumë pacient që thonë që doktor kam pi një gotë verë dhe mos më bëndam. Tani, drejqin e mori një gotë verë, nuk të bëndam, një shishe, mas e të bëndam. Kështu që njerëzit kanë filluar të bënë më të trembur dhe më të friksuar për çdo lloj sëmundje, për çdo lloj problemit. Kjo është, ka shumë njerëz që janë me depresion, ka shumë njerëz që janë pas Covidit ose gjatë periudhës. Njëkohësisht edhe flas edhe për të fëmijët me probleme mendore, fëmijët me probleme të autizmit, që më përpara shkonin në shkollë. Nuk kemi vetëm ne që jemi normal, por ka dhe njerëz të tjerë që kanë nevojë për komunikim, që kanë nevojë për të patur kontakt me njerëz të tjerë. Dhe këta fëmijë kanë filluar të humbin atë që quhet kontaktin dhe kanë filluar të flasin më pak, kanë filluar të kenë probleme. Gjithatë punë që kanë bërë njerëzit ose edukatorët me këta njerëz për t'i rikuperuar, kanë filluar të humbin avash-avash për faktin që Covid-i ka prishur atë raportin social midis njerëzve. Flasim për këtë, flasim edhe për vizitat mjekësore këtu në Angli, mjeku familjes ka një vit e gjysmë që nuk shikon pacient me sy, vetëm online. Unë nuk e di si mund të vizitohet gryka online, veshja online, apo mushkëri online. Është diçka satirike, por kështu është. Po. Kjo është e vërteta. Doktor Fandi, ju falenderoj shumë për minutat dhe gjithë çfarë kemi ndarë së bashku, shpresojmë që në vazhdimësi të kemi lajme sa më të mira në raport me këtë pandemi. Falenderit. Natë mirë.